Më mërmeni që atërë më ka qenë më nivel organizimi në nivele familjore. Ne kemi qenë 42 antarë kur imi ndo, po 20 shpijes ka qenë e mëj madhe. Në formë, mbromi imi taku gjithë, ma shkujtë ndodhë aty, se ndodhë kemi nejtë. Edhe e nëcaktu detyrë, çdo kush e ka ditë detyrën ku ka me shku. Pra ndaj mendoj që ka qenë një organizimi nivele shumë më të lasë se sëtë. Sot as nuk këtu leqës të bunë, po asë bisedojnë shka dojnë me bërë nesër. Po e qka më tash problemi tjetër ose kretë gotë i ndomë, atë e në konë bakësi familjore, thash në ndiku 50-60 vesh moshko i mikon që i mikon të krojë i punës. Odat në të kaluarën kam pasur një rol aktiv për mbajtjën gjallë të traditave shqiptare, të tila kanë qenë edhe odat në fshatin Astrazup të Malishevës. Rahim Morina, nga ky fshat thot se odat në të kaluarën kanë qenë mikprice me javë dhe të musafirve të ndryshëm. Dërsa sot, gjërat ka ndryshuar. Po, atë roda ka lutë, ati rolin një shkollë, pa kam për shkollët shumë më të hershme. Dhe me tha, historia është kultivu dhe është tru për mes odës, për mes këngës. Oda ka qenë një objekt ku janë organizu nejet, dasmat dhe gjitha manifestimet tjera. Edhe do të të në të kohë të maheshme, gjithmonë moshkujt ka nejt në odë, ndërsa femrët ka nejt në shtepi. Ka qëtë ndomë, shtu. Dhe Uda e ka kry qëtë rol, e ka pas qëtë rol. Po më në kujtu se dhe një bona gote 60 vite, më kujtu se më sa vjetë në dhe me ja ke nejtu. Përveç që ke nejt të aty ku ka shkuar, këta një ka nërë dhe kujshie, i ke në marë herë në drejke, herë në darke, ka pas rrasë dhe me një ja të tërë ke nejtu. Ashtu ka qenë jetë ati, jetë organizume, përshkak se konsiderojë dhe vlerësoj që atëherë nuk ka pas gërbet, nuk ka pas su kërësot për shumë kafiqe ose këtë radion që kanë mund me kalu kohën, po kërësisht atëherë kohën e kanë kalu duke shku musafirë dikon. E aty e në taku njerës, aty kanë bisedu, aty kanë shkëmbi mendimet ndryshme. Më dhe ka qenë një formë, një vend ku jenë debatu gjitha gjerët. Kanë evolu senet, jetë është më dinamike sot. Pra ndaj njës kanë obligime, kanë dytyra, atëherë a ka qenë papunësi e madhe, kërkurë këti nuk ka kanë punë. Gjithin kanë punu me bujtësi dhe ka pas kohë hapsirë më tepër me qëndru në ashtë dhe një javë dhe 2-3 gjithë. Ndërsa sa do është jetë shumë më dinamike, njës që kanë obligime, kanë dytyra dhe e kërinë nga qërbim për shka shkojnë edhe këta jenë në për shtepit e tyru ose shkojnë dikon ku ka obligime dhe ditore edhe kështu. Më thorë realisht, unë nuk mendoj që ka humbaj e dashurije në mes njerëzve, po ku ka qenë më tepër, ka pas hapsirë më tepër, dhe sot djemë të rrisët kanë obligime, një pjesë është në gërbete, kështu më radhë, nuk është që është e dashnisë. Pak ndashta, zdoherë ka qenë që quëtë popullaj, hasreti, gjelozia, po jo në atë shkallë, sot që të bëjnë ndryshime, është në mes kohës vjetër dhe kohës tashmë. Mirë po si pas ti jeta ka qenë më vështirë, pas i koha ka qenë më primitive. Nëse bëm një krasim, kohën e më heshme dhe tash, kam ndryshu thelbësisht. Ne e tëre kryesisht kemi morë me bujtësi. I vetëmi bërim ka qenë bujtësia, nuk ka pas tjura tjera. Në më thokë, atëherë është jetu vetëm me bujtësi dhe blektëri. Çdo shit blerje, dasma, gjitha manifestimet janë realizuar përmes kësaj veprimtarie. Do të thonë nuk ka ekzistuar grupeti. Ndërsa sa i përket atëherë kohës rinore, më vërtet se të ka ndryshime të mëdha më atëherë. Ne kryesisht jemi marrë me punë bujqësisë, edhe gjatë kohës shkollimit jemi shkuar, ndërsa pas shkollimit i me morë me bujtësi, këna për nuk pujtë bujtësie. Ndërsa sot të rritë, unë është shumë pak bojnë punë bujtësie, me qenë se kjo bërëm të i gati është shumë gati në fshatin tonë është shumë. Kolla fillore ka qenë 4 vjeqare në fshatë, pas taj kemi shku në Dragobi, 8 vjeqare, dhe pas taj 2 vite i kena kryin Malishev, si paralelë ndore shkollës Rami Sadiku në Ravec. Nga sa vitin e 34 i kemi përfundu në Raves, atër simsim i orientu. Pas taj kam vazhdu me shkollën e lartë dhe me fakultetin e edukimit.
Rahimi na tregon edhe për martesat, teksa thot se dasmat atëherë kanë qenë më të vogla pasi kushtet ekonomike kanë qenë të dobëta. Po me thonë realisht atëherë për para kajt me mësit janë feju. Kajt ka shku fejesa për mes mësitve. Bilim muj me thot që ko gjithë do punë akodhe me qumë mësitin, me lute, me apashkane, aspashkane, besa dhe një shumë por, parove, me jafulle, me shkuve, ka posë. Me thonë, ka qenë një brafë me të njën këtë drejtim. Belim, me sa më pujtohet edhe di që theshën atërë plesht, theshën i ka hangë edhe hupë, se i ka morë edhe jashtë pësit një, së pare 2-3 mjerëve me janë o qiken. Po, ka qenë një ku shumë maron. Atërë thash fejes a shku gjithmonë për mes pësitve. Po, po një punë më mërë mendje ka qenë më nivel. Pse ka qenë më nivel? Për shkak se kur ja ka liu diku i të vazën, ka pyt ko gja shumë për familje, për vajzën e ndërsa sot po fejohen vetë. Asë nuk i pyt ku në ka baba, asë në onë, asë ku në ka dojë, asë par të kalu me ka, asë. Dhe për më duke që sot problemet për dolin më të maja se sa atëherë. Ju ka besu mësitit më të jepre, po dhe më thë realisht e ke njo pak, dhe i dikuaj kër e ka që mësitit dhe ka njo para prakisht. Se atëherë goti që dhe familjarët, Paseniku ja ka më paseniku dhe ke formë, ka shku më tepër. Dhe filoni ishtë njëri njohër, familjale dhe tani ka shku ja ka li vazën. Ndërsa sot më thara lisht, veç kur ndë gjënë ka zonë, ose pezonë vetë, pezonë vetë, pelshonë vetë. Dhe ose në qërështë të një dio limitës se ka posë të morën prej asaj familje ku ka mune dhe sot bashurët në time. Dhe kështu që e kemi pa një një tjetër, para pra kështë kemi njohë. Dhe të një kemi qënë pësit edhe në këtë forma krypuna. Dhe me thonë ka qërë pëjtosh Maria dy polve. Këtë dasme dhe tërë jenë konë shumë matë leta, ma pak kushtushme, përshka kësi jenë organizu në otë, të i ka thirë mjestë, kush ka pasë. Ndërsa sot jenë shumë matë kushtushme në për restorante, në për edhe jetë sa dërsh pak, me thonë leshtë edhe shumë është ma rëndështë, përshka kësi shumë po kushtë. Atëherë ka qenë shumë më letë. Jënë organizu një ditë dy. Kohën time kërë më ato ka qenë dy ditë, nata dhe dita dasë, përse ndërsa shumë më herët kam dëgju dhe dita hanë e kanë vazhdu, e kanë orë ditën e premte, ka vazhdu 4-5 ditë. Ndërsa unë kërë më ato ka qenë dy ditë. Nata dasë, përse dhe dita dasë. Ka ndryshu senet, mos kam pësit, vetë për gjonë, vetë për më artohet, pas taj problemet, pa dollu pak më të maja, pa kanë të loshe më të maja dhe edhe ndarjet jenë ma theksove. Po atër bësa nuk ka gozu dhe letë me lëshu. Atë është doshë me poshë një arsyje të fort me lëshu gruën. Ndërsa sot fitë për pikë që e vjelëshën. Qa më nënë që për ndikon, a është gjelozi? Jo, për nuk ku puna e gjelozi, po mërmenja pak është kanë mos marveshën me zvetin, është për një problem shumë vogël, vjetë dhe të një ndarje. Atëherë unë tash kënë këtë dy arsye për me lëshu gruën, s'ki për arsye tjere s'ki këtë zu me lëshu, për shkak si ki posë pasoja mrapa. Sot hes me ta unë ashtë atë dy vite dhe pa martu ndohet me ta. Kajtë ato e problemet, konfliktin mes partnerve. Si pas ti, në të kaluar në gratë nuk e kanë pasur vendin që kanë merituar në familje. Mirë po, gjithmonë janë kujdesur për të gjithantarët e familjes. Ndërsa sot, sa po martohen, gratë po kërkojnë të ndahen nga familje e burrit. Në kush bërë ma mirë, qysh mund tjetë ma mirë kurse baba nona ka rritë. I ka kryrë kushte për shkollet, për gjithë ato. Ta shaj du të me kynë, ja ka një bëshën të kynë. Edhe që të bëshë, ajë du të me la. Edhe du të me mendu dhe ajë në aspektin tjetër që ajë ka më plak njësër. Pra ndaj, kjo vjen kjo silët. Oshtë t'i ki obligim dhe i prende, prindin duhet me kështë. Nese e bom një krasem, unë po marrë një kohë një periuse dhe unë t'ashtë i vona 60 vite, atëherë as ka pas banjo, as ka pas maqinë t'lamjes, as tenve, as ujë nuk e këna pas, është dosh me shku me nëzirë ujë, me shku krejtë ato obligimi i kry me kra. Sot janë të gjitha, po pak nësi janë shumë ma modhe. Bilim, edhe përhom edhe smundi t'ilë ma shpeshta se sa atëherë. Nona tona kur nuk jenë smu. Kënë punu natën e ditër, kanë do në fushë. Sot grotole i kanë gjitha dhe nonë tjetër kanë probleme shumë më të moja shëndetësore.
Ne vam nuk e di, është një paknaci shumë më madhe se sot. Po edhe një çështje që nuk më pëlqen atëherë ndoshta në një formë pak edhe nuk e në vetë sa duhet, nuk ka pas lirinë e shprehjes, fjalës. Po në fjalët e nusja, po edhe në përgjithësi të gjinia femërore, në një formë kanë qenë pak më të shtypura. Nuk në pasat drejtën lirijës e të shprejës e të veprimit, thjesht me ta kanë qenë shumë më të në nështrumë. Një qështje që po shqetson Rahimin, është papunësia e lartë në vend. A i thotë se kjo po ndikon në largimin e të rinjive nga Kosova. Ndërsa shtonë, se kjo është një situatë shqetsuese. Më to realisht, kjo është një atë shqetsuese, ndalja të rive. Unë e bujnë një krasim, kur kam qenë drejtor në shkollë, këna pas 596 nxënës. Ndërsa sot, i një të fshatë, diku i ka afërsisht, as 250 nuk i ka. Kjo është një ramje drastike dhe është një shqetsuese. Pse po ndodhë kjo, pse po vjen dhe i kjo? Mund me ndoj këtë është papunësia. E kërinë fakultetin rinë të shpijë, ose e kërinë fakultetin shkonë punën të organizatët private, kompanit private, i mojnë më orë të tëra, nuk i paguën ndjerë sa sa duhet, edhe në një formë kam fitu një përshtypë se edhe ata jenë binë që këtu s'ka almëri. Me që s'ka almëri, ja dhe t'ja pësujmë kërbetit për një jetë pak më të mirë. Pra ndaj, pak është punu në këtë drejtim për ndalën e të rive, sepse unë konsideroj e vlesek, ajo shka është ma rëndësishme, është papunësi shumë e madhe. Kush mendon se është fajtorë? Po fajtorë është qeveria, kush ka me ka. Qeveria duhet më orientu më atje për një punësim. Sepse më mirë është është me ezmi një rrugë që është shtunë në zhavar, e me punu të gjithë, se sa me ezë rrugën asfaltume e gjepet një postatë. Ta shme thonë, në aspektin tjetër, nuk mëjë me thonë që nuk është ma asë gjë. Është punu në infrastrukturë, në rrugë, në shkolla, gjitha këto. Po unë shka tasha e marë nësishmja, te punësimi nuk është punu. Nuk është të shdoshë me orientu pak edhe bugjeti, edhe toksa qytetore drejt krijimit të vendeve të punës. Se unë konsideroj se nëse të dy prind punojnë, ja dalin një testu me botë mirë në Kosovë. Po, lakmija mund tjetë, po e mund tjetë me një përqindje shumë më të vogël. Ato e që tash më herët, aja është kërësore, aja është thelpsore. Sepse një ri përshamë nëse nuk ka përshamë me dalë dikon një pare, ose martohet, s'ka mjetë financiare, është shumë problematike ti. Nuk mund është gjithmonë me qenë në nështrumë, gjithmonë me mendu qëka me bërë nesër. Si t'ja dalë njësë, hajde sot i dola po njësë si t'ja dalë. Unë t'asht nëse dytë punësuni në Kosovë, i marë ndiku një mjera, një meni mjera, mund t'ja dalë në dhe t'a bojnë një jetë. Një jetë kam kështu mesatare, se ju jetë e luksozët. Andaj kjo elementi është elementi i papunësisë. Kretë kjo është ka këtën këtë tikje masive që është duke ndohë. Jemi në gjendit mjerushme. Sot kam arë kohë që njëse një thmi nuk mund është me takon kruk me pitku ka felon i shpijet. Unë e di si ka esë, ka avancu kjo, tash një në të GPS-ën që qënë drejtet e shpia. Po bëham që në mjerim që s'ki me po një në për rrugë më shëti. Bi 60% që të plajës tonë e të pshatët jënë që një jashtë. 40 që një kim brenda. Për ndaj është qëtësuse. Qëtësuse është edhe planifikimi familjes dhe numërin të sanësë këtë tash. Përveç që në të ikë vazhdimi qdo ditë. Nuk ka muaj që nuk shkojnë 2-3, Veç kujt nuk i jepet rasti. Po më jodhe rasti, jemi bindun që ka më zbrapës kaj, ka më zbrapës kaj. Kësh duhet punohet për drejtim. Unë e tham, kam një bindjen time që ata që kënë lindë atje, problemën është të kthejmë këtu. Ande pa që ka marrë koha, kanë me mbetë që të shumë, jo shumë larkë, kanë me mbetë vetëm pleshtë. Nuk e lënë një jetë kokësoz atje, një jetë që i ka gjithë të kushtet marrë. Unë e di që vendlindja është tërhejtë, përshka e thujnë ku i rëndë përshka në vend vetë. E di që ata e mërë mollë, por nëse vjen që tu dhe s'ko shka bën shka, edhe jetë e mërzitet më. Ndaj kanë ata sot kanë jetë luksoze kanë, kanë gjitha kushtat, gjitha rrethonat, për me jetu mirë. A i bëri apel të qeveria që të punoj në këtë drejtim, pasi me trendin e largimit, në vend do të mbesin vetëm mosha e tretë.